Prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku merr zyrtarisht detyrën. Marku mbriti nga Shkodra në Tiranë mëngjesin e së martës. 41 vjeçaria zhvilloi një takim rreth gjysmore me kryeprokurorin Adriatik Lalla. Ky i fundit i dorëzoi zyrtarisht postin dhe më pas u largua nga ambientet e prokurorisë së përgjithshme. Arta Marku u zgjodh një ditë më parë kryeprokurore e përkohshme në një situatë shumë të tensionuar në kuvend. Majoranca votoi me 69 vota pro, 2 kundër dhe 2 abstenim. Votimi u zhvillua në protestën e deputetëve të majorancës që hodhën në seancë edhe tymse. Fundjava do ta gjejë administratën shtetërore në nivel qendror dhe lokal në punë. E shtuna do të jetë ditë pune për të gjithë punojësit e administratës. Vendimi është marrë sot nga Këshilli i Ministrave ku thuhet se në datën 23 dhjetor 2017 do të zbatohet orari zyrtar 8:16:30. Ditën e shtunë do të zvendësohet data 27 nëntor e cila u la pushim për shkak të festave të 28-29 nëntorit. Shqipëria rezulton një ndër 10 vendet europiane ku kultivohen portokallet, sipas një raporti të Eurostat për agrobujësinë. Vendi ynë renditet i shtatit në të gjithë kontinentin. Të ndëllënat i bën të ditur Eurostat në një publikim të fundit për agrobujësinë. Në rajon Shqipëria nuk ka rival, por duhet theksuar se prodhimi i portokalleve është një merit e drejtë për drejtë e kushteve të motit dhe pozitës gjeografike. Prodhimi i Shqipërisë kufizohet në vetëm 0.16% të totalit të prodhimit të Europës në një vit.